Jo vetëm vera erdhi me viroza të shumta të reja dhe të pranishme edhe më parë, por kjo verë e freskët ka ndikuar në shtimin e virozave të reja të pranishme mes nesh. Jemi në sezonin e verës dhe si në çdo stin edhe në sezonin e verës, kemi prezencë të shtuar të virozave. Dhe mund të them për të gjitha moshat, por kryesisht për moshën pediatrike. Dhe numri I raste më të shtuar asaj përket virozave është mosha 1 deri në 4 vjeç, sepse është vetë mosha e cila frekuenton qerdhet, kopshtet, dhe në grumullimet e tyre sigurisht që do të kemi raste të transmetimit të virozave. Virozat paraqiten sa I përket infeksioneve respiratore të sipërme, po ashtu kemi rastin edhe gastroenteriteve. Të dyja këto, infeksionet virale dhe gastroenteritet, janë të shtuara në këtë sezon. Mund them që në këto moment është piku I numrit I rasteve kurba, është në kulmin e ti sa I përket numrit të rasteve me viroza. Higjiena është e para dhe më rëndësishmja për të shmangur virozat, sidomos tek të veçlit, por me rëndësi për ta gjithashtu uji I sigurt dhe ushqimi I freskët, frutat dhe perimet duhet të përdoren sa më shumë. Sigurisht që janë shumë rëndësishme nga ana pse vijnë këto viroza, pse është një numër I shtuar, është vetë sezoni I verës, duhet një kujdes I shtuar sa I përket kujdesit në rastin e fëmijëve. Gjaja më rëndësishme është larja e duarve, disa herë në ditë, me ujë të rrjellshëm, njëkohësisht edhe me sapun. Patjetër, kjo është kryesorja. Pastaj është siguria tek uji, një ujë I sigurt për fëmijën, një ushqim I sigurt për fëmijën, përdorimi I sa më shumë lëngjeve, përdorimi I fruktave, I sarsavateve. Këto janë pak a shumë masat që duhet merre në rastin e moshës pediatrike, po ashtu edhe moshave të thyra. Ajo që nuk duhet të anashkalohet kurse si është konsulta e menjëhershme me mjekun, edhe jo mjekime të marra nga njerëz të tjerë si pasojë simptomave të ngjashme, të cilat kalojnë gojë më gojë. Duhet me patjetër që në rastin e virozave, me shfaqjen e simptomave, duhet të paraqitemi tek mjeku. Duhet patjetër, me qëllim që ta kapim fazën fillestare dhe të mos kalojmë në fazën bakteriale. Si që janë salmonellat, si që janë escherichia coli, që paraqitet me diare, me të vjella, me ose pa temperaturë, me lodhje, me qëllim që të mbrohet fëmija dhe të mos kalojmë komplikacionet të tila. Po ashtu edhe infeksionet respiratore të sipërme, këto virozat që paraqiten me rrjedhën e hundëve, me një dhimbje gryke, me një lodhje, dobësi të përgjithshme, një dhimbje koke. Në të tilla raste duhet me patjetër të pshillohemi me mjekun me qëllim që mos kalojmë në bronkite, në bronkopneumoni, paçka se në të tilla raste, por shumë raste ato pas edhe me infekcion të veshit. Që këtu me patjetër nëse kemi ndonjë simptom shfaqjen e çfarë do lloj simptome sa I përket e veshit, duhet patjetër të drejtohemi tek specialisti me qëllim që mos kaloj në një infekcion që rrezikon në shëndetin e fëmijës. Sa më shumë kujdes për veten, fruta, perime dhe lëngje të freskëta, vetëm këto mund të na ruajnë të shëndetshëm në këtë ditë plot me viroza.